Studimi mbi prejardhjen e emrit Berat dhe lidhjen e tij me gjuhën shqipe, një analizë gjuhësore, historike dhe etimologjike. Autor Marku në bashkëpunim me IA. Data në të gjyqipes. Hyrje. Ky studim synon të hedhë dritë mbi origjinën e emrit Berat, një nga qytetet më të rëndësishme të Shqipërisë, dhe të analizojë në mënyrë shkencore pretendimet se ky emër rrjedh nga termi slav Beligrad, Beograd. Shumë burime enciklopedike dhe historike kanë pretenduar një lidhje midis këtyre dy emrave, por një analizë më e thellë gjuhësore dhe historike tregon se ky është një interpretim i gabuar dhe një formë manipulimi historik. Ky studim bazohet në analiza fonetike, historike dhe etimologjike, duke shqyrtuar evolucionin gjuhësor të Shqipes, substratin ilir të Ballkanit, si dhe roli i slavëve në rajon pas shekullit 6. Studimi argumenton se emri Berat është një emërtim autokton me rrënje të thella në gjuhën shqipe dhe në gjuhët pararendese të saj, pelazgjishtja, ilirishtja dhe arbërishtja. Origjina e pretendimit mbi lidhjen me Beogradin. Disa studiues dhe burime historike argumentojnë se emri Berat rrjedh nga termi Beligrad, një emërtim slav që përkthehet si qyteti i bardh. Kjo hipotezë bazohet kryesisht në këto fakte. Në periudhën bizantine dhe mesjetare, qyteti i Beratit është dokumentuar me emrat Pulcheriopolis dhe më vonë Beligrad. Slavët e jugut, pas migrimeve të shek fjeds, kishin traditën e vendosjes së emrit Beligrad për qytete me kështjella të bardha. Përdorimi i emrit Beligrad për Beratin gjatë sundimit bulgar dhe bizantin mund të ketë quar në keq interpretimin se ky ishte emri origjinal i qytetit. Këto argumente nuk qëndrojnë për arsye të shumta që do t'i shqyrtojmë më poshtë. Argumentet gjuhësore dhe fonetike që hedhin poshtë hipotezën e lidhjes me Beogradin. Mungesa e elementit grad në Berat. Nëse Berat do të kishte origjinë slave, do të pritej të ruante elementin grad, i cili në slavisht do të thotë qytet, kështjel. Megjithatë, emri Berat nuk përmban këtë element dhe nuk ka asnjë gjurmë të tij në formën e tij moderne. Ky është një tregues i fortë se emri i qytetit nuk ka një bazë slave. Ndryshimet fonetike në shqip, kalimi bel-ber. Në shqip ekzistojnë ndryshime fonetike të natyrshme si kalimi i tingullit lël në siç vërehet në fjalët nall, gegërisht, toskërisht, del, der, del, ber, si në Berat. Ky fenomen është një proces gjuhësor natyror në shqip, por nuk ekziston në slavisht, ku një ndryshim i tillë nuk ndodh në mënyrë sistematike. 2.3 Operatorët e lirë fjalëformues në shqip dhe mungesa e tyre në serbisht. Në shqip, rënja B është një rënje e lirë dhe shumë produktive, që krijon një sër fjalësh si bes, një koncept themelor shqiptar, behar, stinë e ngrohtë dhe begati, bekim, diçka e shenjtë dhe e ndritur, betejëft, përpjekje. Në serbisht, rënja B nuk ekziston si operator fjalëformues i pavarur. Në vend të saj, gjuha slave përdor fjalë të tjera për të shprehur konceptet e bardhësisë dhe ndriçimit, si bel, svet, dritje. Kjo tregon se Beograd është një bashkim artificial i fjalëve slave dhe jo një evolucion gjuhësor, siç është Berat në shqip. 3. Toponimet dhe emrat me rënjen B dhe Ber në Shqipëri dhe Ballkan. 3 toponime shqiptare që mbështesin autoktoninë e emrit Berat. Në gjuhën shqipe dhe trojet shqiptare, rënja B dhe Ber gjendet në shumë toponime. Berat, qytet i madh në Shqipëri. Benje, ujëra termale në Përmet. Belsh, qytet në Elbasan me rënjen Bel ose Ber. Bërzesht, fshat në Librazd. Berish, mbiemër dhe vend banimi i fisit Berisha. Beshisht, fshat me rënjen Bes. 3.2 Toponime të ngjashme në Kosovë dhe troje shqiptare jashtë Shqipërisë. Belopolje, afër Pejes, mund të ketë pasur një forme ilire më të hershme. Berivojce, fshat në Kosovë. Belaniq, vend në Kosovë. Berkov, vend në Maltëzi. Origjina e rënjes B dhe Ber në shqipe dhe evolucioni i emrit Berat. Qaqëlgën, a ka rënja B origjine indo-evropiane? Në proto-indo-evropianisht, ekzistojnë rënje të ngjashme me bu të bësh të kriosh, por shqipja ka një zhvillim të pavarur të B. 4. Është rënja B autoktone, ilire ose para indo-evropiane.
Disa fjalë shqipe si besë, behar, berat, bekoj, betim nuk kanë ekuivalent të drejt për drejt indo-evropian, gjë që sugjeron një prejardhje më të lashtë, ndoshta ilire ose pelazge. Slavët dhe ndikimi i tyre në toponimet e Ballkanit. Slavët erdhën në Ballkan në shekujt vis dhe tjetë dhe gjetën emra të vendosur më parë nga popullsitë vendase. Ata shpesh përkthenin ose përshtatnin emrat e ekzistues siç është rasti i Beogradit, që mund të ketë pasur një emër pararendës në një gjuhë ilire. Përfundime dhe përgënjeshtrimi i manipulimeve historike. Emri Berat nuk është formuar nga Beogradi, por është një evoluim autokton i Shqipes. 2. Beograd është një fjalë formimi i pastër slav që nuk lidhet me rënjen be të Shqipes. Slavët erdhën shumë më vonë në Ballkan për të pretenduar ndonjë origjinë të emrit Berat. 8. Manipulimet enciklopedike kanë krijuar një mit mbi origjinën slave të Beratit, por argumentet gjuhësore dhe historike e hedhin poshtë këtë teori. Ky studim dëshmon autoktoninë e shqiptarëve dhe vazhdimësinë e Shqipes që nga pelazgjishtja, ilirishtja e deri te arbërishtja. Të nderuar leksues, përfundimet besoj janë të qarta për gjithë secilin. Jeni të lutur, kushdo që është i interesuar, ta leksoni me vëmendje dhe ta dëgjoni edhe këtë tekst të leksuar nga IA. Ju kërkojmë ndjes për disa leksime fjalësh, datash apo vitesh që IA ka vështirësi t'i perceptoj, por jeni të lutur të leksoni dhe shkrimin, pasi I keni të qarta aty. Krahas shkrimit, do të keni mundësi të ndiqni edhe videon duke klikuar mbi fotografinë. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe kohën e kushtuar. Jeni të lutur të mos harroni t'i bëni pëlqim videos. Ju uroj një ditë të mbarë dhe miru pafshim së shpejti në emisionet e tjera në vazhdim. Kol Marku, 10 Mars 2025.